Sot do të flasim për një person jashtëzakonisht interesant, të quajtur Clifford Stone, rreshten në pension i ushtrisë amerikane, i cili pretendon se për 22 vjet rresht punoi në ushtri për një njësi të fshehtë elit, e specializuar për reagim të shpejtë në vendin ku kishte rrëzim të objekteve fluturuese të paidentifikuara. Qëllimi i kësaj njësie e përbërë nga 15 deri 20 specialistë, që sigurimi i vendit, sigurimi i objektit, si dhe sigurimi i artefakteve të mundshme dhe në fund fare sigurimi i trupave të jashtëtoksore të vrarë apo të gjallë kur këta kanë qenë plagosur. Ky zotnik ka dhënë një intervistë prej më se 2 orësh, por sot do të flasim vetëm për pjesën pikante të intervistës. Në fillim të karrierës së tij, Clifford Stone ka ndjekur shkollën e NBC në Fort McClellan në Alabama dhe më vonë ka bërë punë zyre në përgjithësi. NBC është një shkurtim për personel për luftën nukleare biologjike dhe si student përgatiteshi për incidente nukleare, biologjike dhe kimike. Natyrisht që ky shpjegim zyrtar i shërben dhe për të mbuluar përgatitjen e vërtet, e cila ishte shumë më interesante. Detyrat që lindin gjatë një incidenti UFO. Clifford Stone thot se këto incidente nuk ndodhin shpesh, por gjatë karrierës së tij ka asistuar në 12 të tilla. Nuk që një njësi që priste pranë telefonit, por merreshi me punë të ndryshme rutinë deri në momentin kur binte telefoni dhe që nga i moment duhet të reagoni shumë shpejt. Ky projekt quhesh Mundasti Blue Fly dhe njësi të tilla të reagimit shpejt gjendeshin në të gjithë botën. Reagimi i tyre i shpejt ka mundësuar civilizimit tonë një zhvillim galopant në teknologji. Në thelb, Clifford Stone është një nga qindrat dëshmitar që tregojnë të njëjtën histori. Por ajo që e bën të veçantë shterin dhe grupin e tij është se quhesh interfacer. Ky grup që i veshur me rroba speciale që mundsonin kontakte me jashtëtoksor. Shumë mendojnë se komunikimi kryhet në mënyrë verbale, por në fakt komunikimi kryhet me telepati. Megjithatë, edhe telepatia mund të jetë mjaft problematike për persona që nuk janë të përgatitur më parë. Rreshteri thotë se gjatë përpjekjes së komunikimit telepatikisht me jashtëtoksorët, për ne njerëzit ndodh diçka mjaft e rrezikshme. Gjatë komunikimit njeriu merr gjendjen emocionale dhe psiqike të këtyre qenieve. Kur nuk je i përgatitur, kjo ngarkesë psiqike dhe emocionale që merr njeriu mund të çojë në psikoza të ndryshme, si dhe shkatrimin e sistemit nervor. Vet Clifford Stone, me gjithë përgatitjen, ka qenë në kontakt me qenie jashtëtoksore që po vdiste dhe i ka lënë gjurmë të thella, sepse në atë moment qenia telepatikisht i kaloi gjithë frikën dhe dëshpërimin që ndjente në atë moment para vdekjes. Ja një pjesë e intervistës. U afruan pranë zonës e cila ishte në errësi të plot dhe menjëherë u ndezën projektorët dhe pam një pjesë të ngritur në mes të zonës. Në majtë të kodrës gjendet objekti i futur në tokë në një kënd 30 deri në 45 gradë. Unë ngjita lart në kodër dhe kur u afrova fillova të shikoj brenda. Si fillim pash një si pëlhur të gomuar transparente dhe në mungesë të një fjale më të mirë për ta përshkruar, pash një hapje e cila që në formën e veshkës. Hapja që në anë dhe direkt pas pëlhurës dhe në qendër ndodhe një qenie e vogël, një jashtëtoksor gri tipik. Le të sqarojmë pak se pse rrëzohen objekte fluturuese të paidentifikuara të jashtëtoksorëve që na vizitojnë. Në përgjithësi objektet fluturuese të paidentifikuara kanë një teknologji vite dritë larg nga zhvillimi teknologjik. Zhvillim ky që ka ardhur këto 60 vitet e fundit dhe natyrisht me ndihmën e racave jashtëtoksore që jetojnë prej mijëra vjetësh këtu në tokë. Edhe ne kemi disje fluturuese që përdorin reaktor bërthamor me lëndë djegëse elementin 115, apo siç u quajë zyrtarisht nga shkencëtarët Moskovium, element ky që nuk gjendet i lirë në tokë. Ajo që personalisht njoh janë dhe objektet fluturuese të cilat funksionojnë jashtë konceptit tonë të realitetit. Këto anije janë në simbiozë me qenie që ndodhen brenda dhe quhen anije organike. Kur qenia dëshiron që të shojë jashtë, anija hap një dritar në paretet e saj. Kur i duhet dritë, mjafton që të mendojë dhe në moment dizet drita e kështu me radhë. Është një temë që kam sqaruar tek emisionet e mëparshme. Tek filmi Avatar i James Cameronit, ka një skenë që kalon pa kuptuar nga shikuesi, por që regjizori e ka futur sepse dikush i ka treguar se si funksionojnë gjërat. Kur një nga avatarët hypën mbi kalin fluturues, bashkon zgjatimin e flokëve të tij me jelet e kalit dhe pastaj niset në fluturim.
Kjo tregon se ai është tashmë në simbioz me kalin, dhe çfarëdo mendimi që i lind në kokë, kali e realizon menjëherë, sepse është i lidhur mentalisht me kalorsin dhe nuk ka nevojë që ky të flasë. Pra, duke qenë se teknologjia që përdorin këto disje fluturuese është jashtëzakonisht e zhvilluar, nuk ka gjasa që këto të pësojnë defekte të bien në tokë, apo të themi që u mbaroi karburanti pasi kanë përshkruar hapësirat të pamata në univers. Jo, këto disje goditen nga dikush, prandaj dhe bien në tokë. Tokën e kanë vizituar rreth 74 raca të ndryshme jashtëtokësorës, pjesa më e madhe të cilave nuk ka shfaqur fare interes për tokën. Këto raca kanë zhvillime të ndryshme teknologjike dhe shpirtërore, dhe në përgjithësi nuk ndërhyjnë në punët tona. Pastaj kemi dhe raca që qëndrojnë vazhdimisht në tokë prej mijëra vjetësh, dhe siç kemi thënë, janë autoktonët, të cilët janë reptil, që banojnë prej 1.5 milion vjetësh. Prej mijëra vjetësh jeton edhe grit, që vinë nga hyjësia Zeta Reticuli, dhe që janë hibridët e vegjël që kemi folur. Kemi edhe racën nordike, e cila nuk ngatrohet me punët tona, sepse parimi në univers është që çdo racë duhet të evolojë vetë, dhe kemi dhe shumë raca të tjera, disa prej cilave ndodhen mes nesh dhe ne nuk ja kemi iden. Fatkeqësisht raca jon, apo më mirë themi ajo që quhet elita, ka kohë që bashkëpunon me të paktën 2 raca prej tyre, dhe ne kemi marrë teknologji, e cila na mundson sot që ne të bëhemi shumë të rrezikshëm. Çfarë armë zotrojmë ne që mund të rrezojë objekte të tyre fluturuese? Le të kthehemi prapë tek gjeniu Tesla. Në 1934, Tesla jep një intervistë në New York Times, duke folur për një pajisje që ai quante teleforcë, e cila më vonë pastaj u pakëzua si Death Ray. Nuk ishte si një reze si në filmat fantastiko-shkencor, por ishte një sistem mbrojtës energjie që përdorte grimcat ngarkuara elektrikisht, të cilat lëviznin me valët skalare Tesla, që nuk kishin asnjë lidhje me valët e tjera. Tesla pretendoi se mund të shkatronte qindra avion apo dhe një ushtri për 1 milion ushtarësh në një distancë për 400 kilometrash, dhe synimi sipas tij që parandalimi i luftrave dhe jo sulmi. Zyrtarisht kjo armë nuk u ndërtuar për arsye të mungesës financimit, teknologjisë pamjaftueshme të kohës, si dhe vdekjes gjeniut në 1943. Por realiteti është komplet ndryshe. Tesla i ndau këtë dije me Shtetet e Bashkuara, Bashkimin Sovjetik dhe Anglinë, duke menduar pozitivisht që të tretë kishin forcë barabartë. Gjatë gjithë jetës tij Tesla nuk ka bërë kurrë një intervistë për shpikjet e tij pa i provuar më parë në laborator. Qofse Tesla dilte në publik me një shpikje, atë e kishte realizuar praktikisht. Ne na është thënë se në takimin e Jaltës, Stalini, Churchilli dhe Roosevelti ndanë si plaçk lufte Evropën dhe jo vetëm. Kjo është një anë e medaljes, dhe ajo anë që gjoja e mbajtën pak të fshetë, por e morën vesh të gjithë. Ajo që s'u tha kurrë se në Jaltë u ndan patentat e Teslës midis 3 fuqive botërore, dhe kjo që arsye e takimit të Jaltës. Çfarë ishte arma e teleforcës? Kjo që një armë mbrojtëse, si sta dhe Tesla, por po ta kishte vetëm një shtet në dorë, kthej në armë vdekjepruese. Godiste me grimcat ngarkuara, duke e kthyer në pluhur çdo lloj materie që goditej. E bënte thjesht pluhur, e dematerializonte materien, dhe sot në këtë armë kemi në stacionet hapësinore që orbitojnë në hapësirë. Në fund të mandatit të tij të parë, Donald Trump firmosi krijimin e ushtrisë hapësinore amerikane, e përbërë prej 16.000 ushtarësh, por asnjë nuk pyeti se për çfarë shërben kjo ushtri, dhe lajmi kaloi në heshtje. Ishte pikërisht arma e teleforcës ajo që rrëzoi kullat binjake në 11 shtator 2001. Tem këtë që do ta shilloj më vete. Pra, ne sot kemi në satelit armë të tilla që mund të rrëzojnë disje fluturuese jashtëtoksore. Që të ndodhë kjo goditje duhet pikë së pari që ta shohësh në radar diskun. Të gjithë objektet fluturuese jashtëtoksore nuk udhtojnë në dimensionin ton 3D që kemi në realitetin ton, por udhtojnë në dimensionin më të lartë se toni. Vetëm kur janë të detyruar të vinë në botën tonë 3-dimensionale, ato bëjnë të dukshme për ne, dhe vetëm atëherë ne mund t'i godasim. Por jo të gjithë janë negativ dhe goditja e tyre sill probleme më vete. Gjithashtu ato mund t'i godasin dhe racat e tjera që jetojnë në tokë, duke rrëzuar, dhe pikërisht në këtë moment fillon puna e heroit ton, reshterit Clifford Stone. Clifford Stone deklaron se në këtë moment në planetin ton gjenden 74 raca të ndryshme jashtëtoksorës.
shumica e cilëve janë të ngjashme me njerëzit. Po këtu kanë edhe bazat e tyre. Ja që thot në një moment gjatë intervistës. Shumë njerëz thonë se ata nuk kanë baza këtu, po kjo nuk është e vërtet, sepse ata kanë bazë në tokë. Nga 57 raca, pjesa më e madhe nuk janë vizitorë të shpesht, kurse një pjesë tjetër janë prezent prej mijëra vjetësh. Një nga raca për cilat flet më shumë Resteri janë grit, apo grit e vegjël që ndahen në 3 grupime të ndryshme. Sot do të flasim për një nga këto raca që vjen nga hyjësia Zeta reticuli dhe që sipas Resterit janë paqësor. Ja se çfarë thot për ta. Kur kanë probleme njësoj si ne dërgojnë lajm për ndihmë. Ata janë qenie të gjalla dhe të vdekshëm, njësoj si unë dhe ti. Mendojnë, njohin dashurinë, ju pëlqen apo nuk ju pëlqejnë gjërat, kanë kulturë sociale, dhe kjo është shumë e rëndësishme që njerëzit kuptojnë se si qëndrojnë gjërat. Ata janë njerëz të vërtet. Mund t'i etiketoni si të doni, entitete apo krijesa, dhe vetmi arsye që unë i quaj kështu dhe jo tamam njerëz, është që mos ngatrohemi kur flas për vizitor apo për ne njerëzit. Nga njëherë pyesin se kush janë njerëzit e vërtet, ne apo ata. Situata është e tillë që është e nevojshme të fillojnë të flasin për këto gjëra. Fakti që ata janë si mua dhe ty duhet na bindë që të fillojmë të kërkojmë të përbashkëtat dhe jo dallimet. Një shërbim të kuptimit më të mirë, sepse së shpejti, jo shumë larg në kohë, do të kemi kontaktin përfundimtar, i cili do të na hapi porta të reja. Sipas Resterit, janë njerëzit ata që janë armiqësor, sepse në shumë nga incidentet që kemi qenë, jemi ne autorët që kemi rrëzuar objektet e tyre fluturuese, dhe në pak raste ka patur avari. Gjithashtu thekson se këto qenie shtoksore nuk janë të përkryera, pavarësisht mira vjet zhvillimit teknologjik përpara nesh, dhe shpesh gabimet ndodhin. Clifford Stone thotë diçka magjepse. Ne njerëzit harrojmë që këto janë qenie të gjalla që ngjashojnë me ne më shumë se sa ne mund ta mendojmë. Këto qenie nuk janë të gjithë ditura, pavarësisht zhvillimit teknologjik të tyre. Nuk janë magjik. Janë një lloj që studion planetin tonë në mënyrë paqësore. Për këtë intervistë Clifford Stone është paralajmëruar, kërcënuar me jetë dhe me heqjen e pensionit. Pavarësisht presionit, Clifford Stone nuk është tërhequr, derisa kërcënimet dikur pushuan, duke mbetur vetëm talljet. Gjithashtu Clifford Stone flet edhe për militarizimin e hapësirës që kishte filluar raca jon dhe që jashtëtoqsorët nuk e aprovojnë. Ai thotë, ne kemi patur kontakt me jashtëtoqsorë të cilët nuk erdhën nga ndonjë shtet i huaj, por nga një sistem tjetër hyjor, dhe unë kam qenë pjesë e këtij takimi. Punova, isha aty dhe e di se disa gjëra që i bëjmë janë të tmerrshme. Ata nuk kanë qasje armiqësore karshin nesh, por në këtë rast jemi ne armiq, po për një arsye pozitive, sepse jemi të shqetësuar se ç'mund të bëjë një shtet tjetër. Konkludova se po luftoj kundra kohës dhe nuk më ka mbetur shumë kohë për të bindur njerëzit që po hyjmë në epokën e militarizimit të hapësirës, dhe kur ta militarizojmë, do të kemi teknologji të re. NASA thot se do të na duhet rreth 1400 vjet që të realizojmë udhëtimin ndërhyjor, por po ju them se do të realizojmë deri në fund të shekullit 20. Si rezultat i këtij militarizimi, ne si rast do të bëhemi rrezik për rastet e tjera, në qoftë se ne nuk zhvillohemi nga pikpamje shpirtërore. Por ndjej se nëse zhvillohemi shpirtërisht, do të krijojmë një situatë në të cilën këto entitete do të paraqiten zyrtarisht dhe asnjë forcë toksore nuk mund ta pengojë këtë. Ata do të na pengojmë ne që të shkojmë në hapësirë. Njerëzimi duhet të kuptojë një herë miq që ne nuk jemi vetëm. Clifford Stone, që një nga dëshmitarët e parë që ka marrë pjesë në konferencat e Dr. Stephen Greer, si një nga dëshmitarët okular të ushtrisë. Doli me guxim në publik duke bërë zyrtare takimet me jashtëtoksorët. Ka thënë një nga shprehjet më brillante të gjithë kohërave. Në qoftë se ne do të arrijmë që të shqetësohemi për një person tjetër që është në nevojë, kjo botë do të jetë një vend shumë herë më i mirë për të jetuar, dhe nëse kjo nuk do të ndodhë, ne jemi një botë në karantinë. Mund të hulumtojnë sistemin ton të vogël diellor, mund të hedhim një sy në qiell, por nuk mund të shkojmë dhe të studiojmë universin. Do të jemi viktima të teknologjisë son, shumë më përpara se kjo të ndodhë, në qoftë se nuk piqemi shpirtërisht. Në qoftë se arrijmë të zhvillohemi shpirtërisht, nuk do të jetë e largët dita kur do të shkojmë në univers
dhe të vizitojmë botë të tjera, dhe për një moment, ne do të jemi të huajt apo ufot e dikujt. Ishi tek bota e fshet. Regjistroni dhe det tek emisioni radhës. Mirupafshim.